Përshëndetje të lishikues të dashur të kujtesa sportit dhe ju basketboll dashës të cilët tani më do të mund të ndisni sfidat e Superligës së Kosovës në basketboll përmes kanalit ton. Të jemi bashkë me sfidën mes Rahovecit dhe Vëllaznimit, sfida që e ha pjesën e dytë të kampionatit në Superligën e Kosovës në basketboll. Alban Veseli në 4 tentime 2 herë sakt, 50% nuk është keq për këtë çerek të parë. Sallova, she hapjen e mrekullueshme. Arrin qënon, Cedric Consil. Qojmë tani se si do të funksionoj kjo aksion i Vëllaznimit. Ja, shojmë shumë mirë nxerin Sheon. Arrin, asgjë postrijet. Më duket ishte treshe po. Qojmë tani aksion e partë skuatës dhe Rahoveci. Jones, një levizje e mrekullush me kryon apsirën. Në të fauluar, end one. Pikët do të pranohen pa dyshim për faktin që ishte në vazhdim të aksionit. Ne kanë mbetur edhe 14 sekonda tjera për ta kryer këtë aksion skuadra Vllaznimit. Sheo provon. Në shtukje si për Arin Shenon, tjetër treshe nga Andi Sheu. Lëvizjen e Veselit. Oh, çfarë asistimi këtëze. Veseli, ana shumë matë për një treshe. E gjenë Sami Ajzerin që shënoj më herët. Back to back treshe. I mrekullueshëm Sami Ajzeri. Tjetër asgjë posrije, 6 pike ekspres të ti. Në kundër zbritje tani Marvin Jones. Në mesin e dy basketbolistëve, Jones! Edhe një nga gjuajtja e lirë, Marvin Jones. Topi përfundon në duart e Devontae Jackson. Ana është për Sheon, bang bang! 63-61. Në fillim çerekut të tretë, janë një tjetër tentim jashtë perimetri që nuk funksionoi për Rahovecin. E tani e përsia për skuadrën e Vllaznimit. Chris Hortman, 1:10 për të shkuar. Loje jashtëzakonshme, hapje më të mirë të Superligës së basketbollit të Kosovës, nuk kemi mundur ta kishim. Duhet thënë që kjo fitore Rahovecit e mban në leadership të kampionatit skuadrën e Rahovecit.